Tiron, sigurisht që pas daljes dhe pas shpalljes së fituesit në skenën e studios së Big Brother u pa dhe skena ku Egli takoi prindrit e Gjestit. Çfarë vuri re te kjo skenë? Okej, tani duhet kuptojmë, Egli ka takuar prindërit e Gjestit më njëherë pas të gjithë emocioneve që ato kanë kaluar. Emocione kemi patur ne mbrëm nga ekrani që kemi shikuar, e jo më familjarët, ku në këtë rast nëna dhe babai i Gjestit, ku ato e dinë shumë bukur më mirë sekretin se çfarë kanë kaluar në jetën e tyre dhe përse i biri i tyre e bëri këtë sakrificë kaq të madhe që të nxjerr babain dhe nënën nga vështirësitë e jetës. Ndoshta është komentuar pak keq ky takimi, sepse po shoh realisht sa komente negative që po bëhen kundër drejt momentit që nëna e Gjestit nuk e ka përqafuar Eglin, por unë nuk e shoh të këtillë, unë mendoj që janë emocionet shumë të mëdha, brenda në studio me djalin, duke e ditur që gjithë ai publik ishte i tëri për Gjestin, prindërit realizojnë një ëndërr shumë të madhe dhe normalisht që nuk ishte fokusi i tyre fiks Egli, sa ishte fokusi i tyre djali i tyre që e takonin pas 6 muajsh. Dhe mua më duk takimi shumë i sinqert, më duk shumë i ngrohtë. Kuptova që Egli ka shkuar t'i takon, nuk ishin ato të cilët kishin shkuar t'i takojnë, ta takojnë Eglin, sepse janë në një pozicion tek shkallët ku Ledioni përdorte për të hyrë në studion e Big Brotherit. Pash një lloj sinqeriteti nga ana e motrës së Gjestit, nga Blerina, nga zotëri Toni pash një përqafim si bijën e tij, si vajzën e tij, por atë ftohtësinë apo atë natyrën e saj të ftohtë e kishte pak më shumë vjera, në këtë rast zonja Sebahat. Unë mendoj që zonja Sebahat nga natyra është e këtillë edhe normalisht derisa Gjesti nuk i ka thënë akoma pon e madhe, familjarët ndjen pak edhe të stepur për të bërë veprime që ndoshta do të binin shumë në sy. Por gjithsesi më duk shumë i sinqert krahasuar me një vajzë që ato nuk e kanë dashur, që tashmë duket publikisht, Xheneta Fetau, e cila më njëherë pas doli nga shtëpia Big Brotherit tha që kam shkruar në Instagramin e Gjestit dhe nuk më kanë kthyer, ku ne e dim shumë bukur se kush e ka menaxhuar Instagramin e Gjestit, që në këtë rast është motra e tij Blerina. Mendoj që për Eglin shprehën shumë dashuri, shprehën shumë lumturi, shumë mirënjohje dhe ishte një përqafim shumë i ndjer, por është herët për të vlerësuar nëse e duan apo nuk e duan, për faktin sepse mbrëm ishin të përfshira të gjitha emocionet e mundshme brenda në atë takim që ndodhi menjëherë pas dhënies së çekut nga ana e Ledion Liços. Tiron, në fakt edhe Xheneta, kur ka qenë në Big Brother, ka pasur një lloj pretendimi për nënën e Gjestit. A ka të bëjë kjo me natyrën e nënës së tij dhe nuk ka të bëjë fare me, po themi, raporte që ka Gjesti qoftë me Xhenetën, qoftë me Eglin? Po tani nëna e Gjestit është vetë grua, vetë femër dhe derisa ajo nuk është ulur akoma të pi një kafe me të birin edhe të vlerësoj dashurinë që djali i saj do të tregoj për të ardhmen e tij, a është Egli vajza e cila do vazhdoj rrugën, unë mendoj që normalisht se do sillet kështu, ndërsa kultura e Eglit krahasuar apo qëndrimi i Eglit krahasuar me qëndrimin e Xhenetës është krejtësisht shumë i bukur. Egli nuk është se ka replikuar pse prindërit e Gjestit nuk e kanë përshëndetur. Unë e di që në takimin që Gjesti pati me prindërit, nëna, do me thënë në takimin e surprizës flas, kur vllau i madh i solli në shtëpi. Nëna e Gjestit dëshironte të thotë një diçka për Eglin dhe e di që në momentin që Gjesti është larguar nga studioja ku ishte përgatitur surpriza për të, nëna e Gjestit i tha të fala i bëj Eglit. U dëgjua pak në mikrofon sepse njëkohësisht fliste dhe babai i tij. Por në këtë rast Egli u tregua më e vendosur, u tregua më qytetare në këtë drejtim, ndërsa Xheneta atëherë mbaj mend që i ka dalë Gjestit kundër pse nuk më përshëndetën prindërit e tu, pse nuk më përmendën prindërit e tu. Mendoj që Xheneta dëshironte me patjetër që të merr këtë lloj vëmendje, sepse ndoshta edhe e kanë nga ky rrugtimi i Kiarës edhe Luizit që pyeste nëna për Kiarën, pyeste babai për Luizin dhe dëshironin dhe këto të marrin këto lloj klikimesh, por Egli mu duk shumë spontane dhe e pash që gëzoheshte në për të gjitha surprizat, por edhe me fitoren e Gjestit mbrëm, mendoj që më shumë u gëzua Egli sesa vetë Gjesti. Unë mendoj që Blerina dhe Egli janë gëzuar që të dyja njësoj. Tiron, teksa ne prisim që të shpallet fituesi Big Brother VIP Albania, patëm një reagim nga Jozi dhe po themi pati dhe një urim nga Jozi po vonë në darke për Pashkët. Si e keni pritur këto dy reagime? Unë mendoj që Jozi është në rritje të karrierës së tij, do me thënë edhe Jozi ka patur ëndra si të gjithë këto banorë që hyjnë në shtëpinë e Big Brotherit, se më duhet ta them, shumica e artistëve e përdorin hyrjen në shtëpinë e Big Brotherit për rikthimin e tyre në skenë. Artistët të cilët nuk kanë patur shumë fame kanë mundësinë e vetme që të ngjiten në skenat edhe ta kapin më shpejt këtë rrugëtimin për të ndërtuar një pasuri. Dhe nata e mbrëmshme, reagimi i Jozit erdhi 3 orë para finales, ndoshta ka qenë kjo shpresa që me reagimin që bëri dhe me qëndrimin e tij mos vallë produksioni i Big Brotherit do të pendoheshte edhe do ta thërriste Jozin në finale që të ishte edhe Jozi pjesë e asaj finale. E shoh Jozin që do me thënë dëshiron që të thotë diçka, por çuditërisht akoma nuk ka kërkuar një falje për Gjestin, por ai do vazhdon në këtë rrugëtim, e pres që të sjellën këngë, e pres që të sjellën projekte, prisja që ta mbështetën Rozanën, sepse në gjatë kohës së fundit, të paktën javën e fundit, me qëndrimin e tij në shtëpinë e Big Brotherit edhe zënkat me Loredanën i ka patur më së shumti për Rozana Radin, për afrimitetin që krijoi dhe mendoj që qëllimi i Jozit ishte që me një gur të vret dy zogj, po mendoj që se bëri as njërën as tjetrën dhe kështu që e pa që nuk pati asnjë lloj replike ndoshta nga produksioni për atë reagim i cili ishte i shkruar nga ana e Jozit me një lloj krenarie që unë jam krenar për atë që bëra dhe nuk pendohem, pastaj Jozi shkoi në kishë dhe i uroi Pashkët dhe nuk u përfshi më në rrugëtimin e Big Brotherit ose edhe mund të komentonte finalen si do t'i dukeshte në syrin e tij. Por do me thënë u largua krejtësisht më nga ky rrugëtim, ndoshta e kuptoi që Top Channel vërtet përgjithmonë ja ka mbyllur derën. Tiron, duke parë shifrat e Big Brother VIP Albania 4, që ishin disa herë më të mëdha se Big Brother të mëparshëm, a mendoni që produksioni është më i mirë se çka qenë më përpara, apo ndoshta po themi ka mundur që të shkoj më shumë në mënyrë digjitale tek njerëzit? Pra si e keni parë këtë rritje të frikshme të shifrave që ka bërë këtë edicion Bigu? Tani produksioni është po e njëjti. Bëhet fjalë për Ledionin, Sarën, Lorin, të cilët dua t'i përgëzoj për punën që kanë bërë, janë fantastik sinqerisht. Ndërsa për punën e shifrave që erdhën, mendoj që ishte përzgjedhja e duhur. Po të mos ishte Gjesti, nuk do ishte në pyetje as digjitalizimi, e kemi Fermën për shembull që po ndodhin ca gjëra, po s'po kapën dot këtë popularitetin e madh. Mendoj që përzgjedhja më e bukur dhe në afat kohor dhe në situatën që produksioni Big Brother Kosovës nuk arriti dot ta menaxhonte situatën siç duhet, Big Brother u tregua më i shkathët, në këtë rast Sara Hoxha u tregua më e zonja, e morën Gjestin, ndoshta arritën që ta kuptojnë lojën e Gjestit dhe i arritën qëllimin që arritën në këto shifra të frikshëm që realisht janë shifra për t'u befasuar. Unë nuk e kam pritur që të kalon bilioni ky Big Brother.